Kujdes janë nesër në bosa, po mri bosa tani, dhe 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 shë. Është një nik këtu morë. Ne. O, në shumë tjetër, kujdes, a? O, një tjetër. Po, është kushtërin i veqë shirin. O, Romi! O, shefi! Edhe këtu mëra për shumë. E kjo tjetër mëra për dalit edhe në prejane, se ikët në prejane. O, në shumë tjetër mëri. Kujdes shumë tjetër, gjitha shumë tjetër, kërë gjithë. Që këtë dure, dure? Po, po. Jese, njëse, po. Nu,
Ce bani? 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 Ce bani?